Në lagjen Haxhias të njësisë 5 është duke u rehabilituar infrastruktura e këtij bloku banimi që u vjen në ndihmë afro 5000 banorëve. Kryebashkiaku Gledian Latja, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri dhe kryetaria e Partisë Socialiste të Elbasanit Ermira Urupi inspektuan nga afër punimet që po kryen në këtë zonë. Latja e konsideroi një premtim të mbajtur, duke dhënë edhe detaje rreth ndërhyrjeve që po kryen aktualisht në të gjithë bashkinë. Ka qenë një nga lagjet më problematike në fakt në rajonin 5, nga lagjet fundore, e cila lidhet edhe me, është një blok bashkë me lagjen vullnetari, janë dy lagje kryesore në Elbasan me një popullsi të dëndur qytetarësh, me problematika të mëdha në infrastrukturën rrugore, që kur janë ndërtu pallatet, disa vitin 72 që ka filluar ndërtimi i pallateve të para, edhe deri në 84 që kanë mbaruar, po edhe deri sot këto kanë qenë lagje të konsideruara problematike në Elbasan, pasi kanë qenë pa zhvillim infrastrukturor dhe vetëm me një densi shumë të madhe banesash. Kjo është një premtim i mbajtur nga ne. Janë gati 2000 metra katror asfalt që po hidhen vetëm në Haxhias, në këtë lagj në rrugën ku jemi këtu, në rajonin numër 5. Kemi bërë investime të tjera vjet, gjithë bloku i banesave dhe i lagjes Haxhias ka qenë vullnetari dhe Haxhiasit ka qenë problematik për sa i përket infrastrukturës rrugore. Pra do më lë gjithë lagjen në asfalt. Ne kemi futur në të gjithë lagjen. Kemi mbyllur thuajse të gjithë lagjen. Vjet bëm rrugët kryesore, u bëm Mehmet Karadaku, Ismail Zyma, Zekie Krasta. Sa lagje shtrihet ky program? Ne po përpiqemi, kemi filluar një aksion në Elbasan për rivitalizimin e gjithë zonave informale të qytetit, por edhe atyre që kanë pasur që konsideroheshin si lagje periferike. Gjiknuri vuri në dukje transformimin që është bërë në këtë lagje dhe në të gjithë qytetin, edhe me mbështetjen e qeverisë shqiptare. Edhe zonja Urupi vlerësoi punën e bashkisë Elbasanit, gjithnjë në shërbim të qytetarëve. Me shkënaqësi të jem në këtë zonë dhe të shikoj këtë punë që po bëhet, për faktin se pak më parë, si që tha dhe kryetari, po dhe banorët e lagjes dhe këtu kryetari e partisë edhe nëmërt banorëve, këtu ka qenë një tjetër infrastrukturë. Ajo që ka po bën bashkia Elbasan është një transformim tërësor i një lagje jo me shpenzime luksi, se të them të drejtën asfaltesh, po është super e nevojshme për njerëzit tu, pasi kur binte shi i mbyste balta edhe infrastruktura nuk je ajo që duhet. Janë një sër programesh të riasfaltimit që po i bën bashkia Elbasanit, edhe me mbështetjen e qeverisë shqiptare në rast me fondin shqiptar zhvillimit. Si që tha kryetari, janë 70.000 metrë katror, por nuk janë pak 70.000 metrë katror që do të hidhen në pak muaj në bashkinë e Elbasanit për të kthyer atë, për të prekur shumë pika të cilat kanë qenë disi jashtë vëmendjes për shkak sepse investimet kryesore kanë qenë qendër. Thash, investimi është mëse i mjaftueshëm, është shumë i mirë për komunikimin e gjithë zonës këtu. Është një investim që prek sipërfaqe të mëdha dhe adreson shumë lagje. Dhe është ajo që kam pritur dhe qytetarë dhe unë duhet ta përgëzoj bashkinë për punën e mirë që shumë shpejt në kohë bëri projektet, aplikoi për fonde, gjeti mbështetjen e duhur dhe tashmë kryetari po rri mbi kokë zbatimet e këtij programi. Kjo është Elbasani që besoj duam të gjithë. Emër të banorëve të rajonit 4, po jo vetëm. E në pjesën e rajoneve të tjera, falenderoj për fund. Kemi ulur emi të shpjegimit në lartë asfaltit. E kryetarit të bashkisë të stafit, që në gjithë shka që ka thënë, është bërë. Është synuar në përmjet se punë dhe përkushtimi, që të arrihen dhe të realizohen të gjitha objektivat dhe prioritetet që nuk janë vetëm përgjegjësi e kryetarit, po e gjithë se cilit në ne. Prej kohësh banorët e njësisë 5 e kishin kërkuar një investim të tillë, madje ishte edhe ndër prioritetet e listuara gjatë buxhetimit me pjesëmarrje, i cili gjithnjë e më shumë merr vëmendjen e bashkisë Elbasanit, si një nga metodologjitë e standardizuara tashmë në vendimmarrjen qytetare.